Përshëndetje të nderuar shikues, takohemi sërish në edicionin e shkurtër informativ këtu në televizionin Globi. Në Maqedoni, gjatë këtij viti do të mbahen zgjedhjet e rregullta presidenciale, ndërsa debatet politike janë ndezur edhe për zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Zgjedhjet e rregullta presidenciale do të mbahen gjatë muajit mars të këtij viti, kur edhe skadon mandati 5-vjeçar i presidentit të deri tanishëm Gjorgji Ivanov. Partitë politike po zhvillojnë debatet e brendshme politike për kandidaturat presidenciale. Deri tani asnjë nga partitë politike nuk ka bërë publike emrin e kandidatit presidencial, edhe pse kanë mbetur edhe pak muaj para zgjedhjeve. Ndërkohë, presidenti aktual i vendit Gjorgji Ivanov nuk ka zbuluar akoma vendimin e tij se do të rikandidojë për postin presidencial në zgjedhjet e rregullta të marsit. Ka kohë për këtë, do të vijë momenti kur do të publikojë vendimin, deklaroi Ivanov, i pyetur për qëllimet e tij se do të hyjë sërish garës presidenciale për një mandat të dytë. Lideri i LSDM-s Zoran Zaev ka thënë se nuk do të lejojë që rivali i tij politik Nikola Gruevski në zgjedhjet e ardhshme të vjedhë votat. Gruevski nuk fiton, po i vjedh votat. Detyra dhe përgjegjësia jon para qytetarëve është që të pengojmë këtë. Me rezistencë dhe fuqi në negocim bazuar në fakte argumente të zhveshim në qëllimet e tyre, ka thënë në bisedën për numrin e fund vitit të Slobodan Peçat, kreu socialdemokrat Zaev. Në urimin e vitit të ri, Zaev madje tha se LSDM bashkë me qytetarët fot dhe palu luhatshëm që ndrojnë në synimit të ndryshojnë ambientin kaotik në shtetë. Qeveria në Londër drua nga vërshimi e emigrantve nga shtetet fqinë të Bulgarisë dhe të Rumanisë, të cilet akoma nuk janë antare të bashkimit evropian si Maqedonia dhe Moldavia, banorët të cileve me procedur të përshpetuar marrin shtetësi bulgare dhe gjegjësish rumune. Si bulgar dhe rumun, ata marrin pasaporta në këtë dy vende, me qras let dhe të mund të kërkojnë punë në 26 vendet antare dhe tjera të bashkimit evropian, si dhe në Britaninë e Madhe, pasi prej dje është hequr ndalesa deri tanishme për punësim të lirë të shteteve të Bullgarisë dhe Rumanisë. 13 veta janë lënduar gjatë festimit të ndërimit të moteve, kanë njoftuar në përmjet një komunikat të shtypi policia Kosovës, derisa ka treguar se gjatë 24 orve për armbatje pa leje janë arrestuar 4 persona. Midis të lënduarve ka dhe aso që janë goditur nga plumbat qorë. Qëllimet e Athinës gjatë kryesimit grek me bashkimin evropian do të jenë ambicioze por të realizueshme, deklaroi ministri grek i punëve të jashtme Evangelos Venizelos. Kryesimi grek do të paraqet ze institucional në bisedën e rëndësishme politike, të cilën Evropa udhëheq në 5 muaj të ardhshme, tha Venizelos në deklaratën me rastin e ndërmarrjes së djeshme nga ana e Greqisë që kryesimi 6 mujor të Unionit nga presidenca deritanishme Lituania. Si prioritet të kryeministri grek ai përmendi rritjen e punësimit për pjekjet për krijimin e Unionit Bankar dhe luftën kundër imigracionit ilegal. Së paku 11 persona kanë vdekur nga 3 shpërthimet që kanë ndodhur brenda një ore përpara hotelit Jazira në afërsitë aeroportit ndërkombëtar në kryeqytetin e Somalisë Mogadish. Hoteli shfrytëzohet shpesh nga zyrtarët e qeverisë somaleze dhe është në masat e rrepta të sigurisë. Policia sipas Reuters dyshon se në sulm ka marrë pjesë së paku një sulmues kamikaz. Askush nuk e ka marrë përgjegjësinë për shpërthimet. Sekretari Amerikan i Shtetit John Kerry po udhëton në lindjen e mesme në përpjekje për të arritur një kornizë për marrëveshjen përfundimtare të paqes mes izraelitëve dhe palestinezëve. Ai shpreson të sigurojë konsensus për çështjet kryesore, sigurinë, kufijtë e Jeruzalemit dhe refugjatët palestinezë. Zyrtarët e Departamentit të Shtetit thanë se Kerry nuk pret arritje të madhe gjatë vizitës së tij, por ai do të shtyjë palët të bien dakord për në shkrimin e një traktati në muajin prill sa më shpejt të jetë mundur. Sot do të mbrojtroj mod me vranësira lokale, në për Lugina do të paraqitet edhe mjegula. Temperatura ditës do të arrin nga 6 deri 10 gradë Celsius. Motin tja shën pritet të mbaj edhe në Gostivar. Të rishikues të ndëruar, këtu kemi përfunduar të edicion të shkurtër. Ju falem deri që të druat me ne dhe shihemi në edicionin e radhës.